Përshëndetje gjithë miqve të Facebookut. Doj me ju thanë një tregim të shkurt, e bukur si tip barsolete, po në fakt e vërtet. Nga një shok i Facebookut të një Jako prej Kosmaçit. E, për para nuk e kam njoft, po e kam pas rastin të baj një dark me ta, me miqtë e Facebookut të Sefjans. Ky Toninit është i pasa të kalu i dita të të vorët, e veta paska pa një tre djem të vegjël, 10-12 vjeçar, me kajtu flule në dorë, të shku të vorri i gjyshit, po a ku e kanë shku të vorët, pas kanë nalë atë se janë kujtu këta prallat e logetnës që ju kanë tregu ata, si se trenet mashtrenet merr me vedi, qanë varët, të bërë, i kanë atë këtë Tonini ka thonë, "Qa kini më aqë atë, si kini nejtë atë? Kena me shku," thot, "me vu dhe lule," thot, "te vorri i gjyshit," thot, "po kam problem, thot, jena të pas frikë," i thot ky, si ishte pak më e madh, një vjet më e madh. "Jo, aq," thot, "mos kini frikë. Hajde mos me," thot, "se edhe unë kam pas frikë një ashtu. Po, hajde mos me, se s'janë gjata, janë pralla koti. Ku e kam kenë gjallë, edhe unë kam pas frikë, po tash e kam kuptu se nuk është gjë." Mirë, po kur e tha, "Ku e kam kenë gjallë," ata shmia kuptun se hau ke ke kalu, a ku ku për ne, vrapa ta këtu gati, në për rrugë pa rrugë, në për orë, në për ferro, putën qafën i ikë. "O Tonin, nuk e pse kthehesh më në Kosmaç, se në rriqën ato fmi, kanë me të ba. A kuku për me, o."